Square Enix na sjell kësaj herë një JRPG të re tactical të quajtur Triangle Strategy në platformën Nintendo Switch, me një histori interesante dhe një gameplay i cili do t'ju vendos trurin në punë dhe të planifikoni çdo lëvizje tuajën, a doja dalë kjo lojë të kryesojë midis lojërave të tjera të këtij zhanri? Switch ka goxha lojra popullore strategjike dhe tactical, ndër të cilat mund të përmendim Fire Emblem ose Mutant Year Zero. Dhe këtu Square Enix hyn në sken duke sjell një lojë të këtij zhanri. Triangle Strategy është një goxha e ngjashme me Fire Emblem në disa aspekte, por në njëjtën kohë ka veçori që e bën këtë lojë goxha të veçantë. Triangle Strategy zhvillohet në kontinentin e Norzelia, një vend i ndarë midis tre kombeve fqinje: Esfrost, Glenbrook dhe Hizande. Kanë kaluar 30 vjet që kur kombet zhvillohen luftën e Saltiron dhe tashmë këto kombe jetojnë në paqe me njëra tjetrën. Ju do të vendoseni në rolin e Serenoa Wolford, një lord i ri fisnik në kombin e Glenbrook. Serenoa i është vendosur që martohet me princeshën Fretherika Esfrost me qëllimin e forcimit të paqes midis kombeve. Në njëtën kohë gjithashtu bëjni lord drejtues i shtëpisë suaj pas tërheqjes së babait tuaj nga pozicioni i tij. Por si në çdo histori të ngjashme, paqja nuk zgjat për shumë kohë dhe problemet të mëdha shfaqen. Tashmë është detyra juaj për të bashkuar kontinentin e Norzelia me ndihmën e miqve të tuaj. Ndërsa historia e lojës mund të ketë fillim relativisht të ngadalt ose të avasht, Triangle Strategy na vën përballë me disa tema dhe dilema goxha interesante, duke nisur që nga mëkatet e drejtuesve të Norzelia dhe deri te komplotet dhe skemat politike. Ju do të përballeni me goxha tema të maturuara këtu që është e pamundur të shmangësh ndonjëherë. Fatmirësisht edhe në momentet e saj më dramatike, stili HD 2D i Triangle Strategy është një kënaqësi më vete të cilën e shijuam goxha. Bota është e krijuar me pixels, por ju mund të ndryshoni perspektivën nga e shikoni duke na dhënë ndjesinë 3D. Dhe gjithashtu mundësin për të parë nga çdo anë këtë botë dhe karakteret e saj. Historia e Triangle Strategy na sjell një larmishmëri të madhe karakterësh dhe personazhesh. Gjatë rrugëtimit tuaj ju do të njeheni me goxha karaktere dhe personazhe të cilët mund të bëni pjesë të partit tuaj. Ju mund t'i përdorni ata në përballjet tuaja, por në njëjtën kohë edhe për të kryer zgjedhjet tuaja. Gjatë rrugëtimit ju do të përballeni me opsione për të zgjedhur se çfarë do të thoni ose çfarë veprimi do të kryeni. Dhe këtu vjen në sken The Scales of Conviction, e cila është një peshore që do të vendosë veprimet tuaja. Se cili prej pjestarve të ekipit tuaj kanë mundësin të votojnë se cili do t'jetë veprimi i radhës. Ju do t'kene mundësin që të bisedoni me çdo karakter para votimit duke ju dhënë mundësin që të ndryshoni vendimin që mund të merret, por kjo asnjëherë nuk është e sigurt. Gjithashtu ju rekomandojmë që të flisni me këto gjatë eksplorimeve tuaja, pasi çdo bisedë mund t'ju jap informacionet të cilat mund të ndikojnë tek zgjedhjet dhe veprimet tuaja. Ndërsa çdo personazh rritet dhe bëhet level up, ata janë të kufizuar në një klasë të vetme. Për shembull, Gila është një magjistare e fokusuar tek shërimi, kurse Frederika është një magjistare e fokusuar tek magjia e zjarrit. Fatkeqësisht, nuk do të keni mundësi të ndërtoni ose ndryshoni aftësitë e karaktereve që keni. Duhet ta përmendim përsëri që fillimi i Triangle Strategy është goxha i ngadalt, por fillon të përshpejtohet më pas. Por ky nuk është problemi kryesor që kjo lojë ka. Problemi më i madh janë dialogët e gjata dhe të pafundshme që loja ka, të cilët jeni shpesh herë të detyruar të dëgjoni me vëmendje. Ju mund t'i bëni skip shumicat e tyre dhe thjesht i hidhni një sy lok që loja ka mbi ngjarjet e lojës, por përsëri vjet re goxha kjo gjë. Por kombat dhe eksperimi që loja ka e kompensojnë deri diku këtë problem. Kombat zhvillohet në formën turn-based, ku secili karakter ka turnin e tij të veçantë i treguar në pjesën e poshtme të ekranit. Mund të jetë pak e ndërlikuar kur ke goxha karakterë të ngjashme kundërshtare në fush, por stili HD 2D ju ndihmon goxha. Pozicionimi është një faktor kyç në luftim, duke ju dhënë avantazhe dhe dëme shtesë ndaj armiqve. Disa karaktere, duke përfshirë këtu Serenoa, mund të ndikojnë me aftësitë e tij në turnin e kundërshtarëve, duke i vënuar ata. Gjithashtu do të keni edhe karaktere me aftësi të cilat ju japin një boost, heal, bën AOE, që është Area of Effect Damage dhe më shumë. Dhe më rëndësishmja që duhet të keni parasysh është fakti që kur gjuani një kundërshtar i cili ndodhet afër një pjesëtari të skuadrës suaj, ky i fundit do ta sulmoj përsëri kundërshtarin që ju sapo sulmuat. Ju do të gjeni goxha kombinime të ngjashme dhe më shumë të cilat do t'ju ndihmojnë goxha. Edhe pse nuk ka asgjë revolucionare rreth kombat, ai shijohet goxha dhe përmirësohet akoma edhe më shumë nga aspektet vizuale. Fatkeqësisht, kombat lihet pak në hije nga madhësia e madhe e dialogëve që do të keni. Loja ka disa endings të ndryshëm në varsësi të zgjedhjeve tuaja, si në veprime po ashtu edhe në bisedat që ju kryeni. Prandaj tregoni të kujdesshëm me çdo veprim që ju bëni. Gjithashtu, të mos lëm pa përmendur kolonat e bukura zanore që loja ka, të cilat përshtaten goxha bukur me situatat ku jeni. Triangle Strategy është një JRPG tactical goxha e bukur me një histori të thellë, të cilën keni për ta shijuar goxha
nëse keni durimin dhe përqendrimin e duhur. Por teksa orët e para mund të jenë paksa të ngadalta, ajo shpejt bëhet një tjetër lojë strategjike perl në kurorën e lojës strategjike të Switch. Vlerësimi ynë është 8 nga 10. Dhe kështu i vjen fundi kësaj review, ju shumë faleminderit që na ndoqët, duam gjithashtu të falenderojmë dhe partnerët që na e bën të mundur Triangle Strategy. Sigurohuni të shtypni butonin e like dhe subscribe, po ashtu dhe butonin e notifications që të njoftoheni sa herë ne hedhim një video të re. Unë jam Fationi, ne do të shihemi në një video tjetër të GameON Albania dhe deri atëherë GameON.